Sabino është teknik për pajisjet shëndetësore në Itali. Ato e takuam në një prej klinikave dentare në Tiranë, ku po vendoste implantet e dhëmbëve. Kurseva rreth 1.000-1.500 euro për implant, në shifrat të përgjithshme, rreth 10.000 euro kursim. Po unë se erdi me frikë në Tiranë pas rekomandimeve të miqve që i kishen reguluar dhëmbët në Shqipëri në përmjet një agjensie ndërmjetësimi, por pas 6 muajsh nuk do të kthehet më me frikë, por do të marrë dhe gruan. Do vi prap në fund të korrikut për punën përfundimtare dhe do të përfitoj për të bërë pushime dhe provoj ushqimet që nuk munda për shkak të mungesës së dhëmbëve. E njëjta agjenci solli në Shqipëri Alessandron, i cili dhëmbët i ka të përfunduara. Në Itali, puna që bëra unë shkon më shumë se 15.000 euro, këtu me 5.000 euro i bën të gjitha. Turizmi dentar po zhvillohet ndonjëherë më shumë në Shqipëri. Pacientët janë kryesisht italianë që paguajnë 60 deri në 70% më pak për shërbimet në dhëmb se në vendin e tyre. Erdha për dhëmbët, por kemi lëvizur në për Tiranë dhe qytete dhe vende të tjera të bukura. Përfitimet janë aq të mëdha sa agjencitë ndërmjetësimit po lulëzojnë. Ato janë një variant e agjencive turistike që po shërbejnë si urlidhëse mes pacientëve dhe klinikave dentare. Nisim preventivin një pacienti dhe kemi rënë dakord duke i sqaruar gjitha që ndodhin. Një pacient mjafton ta nisë kartën e identitetit dhe ne me mirë besim plot bëjmë biletën e avionit, dërgojmë shoferin në aeroport që t'i marrë, i rezervojmë hotelin, pjesa e klinikës e përfshirë te paketa. Publiciteti bëhet nëpërmjet Facebookut, websajteve të agjencive të ndërmjetësimit apo dhe vet klinikave. Krahas çmimeve për punimet e dhëmbëve gjenden dhe paketa turistike për pacientët e huaj. Disa nga klinikat kanë apartamente që i vend dispozicion të pacientëve të cilët mund vinë edhe me familjet e tyre. Disa prej tyre ofrojnë edhe guidën turistike për të bërë vizita të ndryshme gjatë periudhës që ata presin. Në Shqipëri ka rreth 1300 klinika dentare, 4000 dentistë licencuar, 1200 ndërta të vendosur në Tiranë. Një numër i lartë për popullsinë vendase, por me rritjen e numrit të pacientëve të huaj, duket se ka punë për të gjithë.